Dy komisionet shëndetësisë, njësoj siç thash, njësoj siç u treguam shqiptarëve se si janë shpenzuar parat e shqiptarëve për inceneratorët, do t'ju tregojmë se si janë shpenzuar parat e shqiptarëve për koncesionet në shëndetësi. Qoftë për check-up-in, qoftë dhe për sterilizimin. Të njëjtën gjë që është shumë e interesuar, ka qenë shumë të interesuar dhe partnerët tanë amerikan, lidhur me ndërhyrjen në sistemin TIMS. Ju siguroj që të pak nga informacionet që ka partia demokratike, janë përdorur të dhënat e sistemit TIMS, duke u avendosur në dispozicion grupeve kriminale. Pra gjë shumë e rëndë, gjithsesi të letja lëmë punës komisionit për të dalë e vërtetën në dritë të diellit.